Një market në fshatin Fitore në komunën e Novoselës ka rënë prej një grabitjeje me armë. Ngjarja ndodhi rreth orës 17:30 së hënës kur tre persona të maskuar, njëri prej të cilëve i armatosur me një pistolet, janë futur në marketin në pronësitë Irakli Nushit dhe kanë marrë gjyrën ditore që dyshohet të jetë rreth 50.000 lekë. Erdhën tre persona, njëri prej tyre me pistolet. Grabitja tha ulu në gjunjë, mos tentoj se do të qillojmë. Njëri mbante pistoletën në kokë, në ty të tjerët me qef tyre morën çagjetën, morën lekë. Morën çantën time me gjithë dokumenta, duke përfshirë dhe dokumentat e mia personale, morën disa steka me baqeta, ishin të maskuar, nuk arrita të dalloj njëri. Për kapjen e autorëve të kësaj ngjarje, policia ka ngritur postbllokje në të dy anët e rrugës së vjetër të Novoselës dhe në autostradën kryesore. Vetëm 3 ditë më parë në një market në rrugën nacionale Laç-Lezhë, personat armatosur dhe të maskuar me uniforma të FNSH-s grabitën rreth 2 milion lekë. Po ashtu edhe në Tiranë më 15 janar, personat armatosur grabitën gjyrën ditore të një kazinoje në rrugën Medar Shtylla prej 150.000 lekësh.